Tu dhe bësh atë s'ke qa bënë, më në shtë më në së... Do e bësh të lënë, s'ke qa bënë. Të dhja djallë të mirë. E thosha e gjithmonë, është djallë i mirë. Hajde pra do visheni, pas pak. Edhe jam. Ti e djallë i mirë? Po dje pas i ndodhja e gjë, me qenë se është ashtu si shtu ati. Se nuk zgjodhet vjet as heroj me mua. Apo të intereson dhe dhëmër e fjemit. Jo, pas atyre që më the mua. Qa të thash? Se vajtë dhëmër e fjemit. Atë shke gjithë ditën që e duke e thënë. Dje, dje. Lere gjithë ditën sot, dje. Sa se rëdhë në kapi mua. Dje, dje. Apo të që heroj një publiku. Më the gjëra interesante në prajnë. Po, ora. Se se rëdhë të këmua, shko me dhëmër e fjemit. To që Romeo, ajde që këtu? 1, 2, 3, 4. Aje që është burë, thëmë. E po të dhimë të e gjë. Apo ti interesonim shumë dhëmë prefimi publiku njëra tjetër, ha? Pe uptoj së logaris fare. Mua? Fare. Jo, ora. Kam fare, fare në RFN. Në që kuptimi? Gjitha kuptimi. Së më kja fare. Po pëse u mora pëse? Së mora me ty, u mora me ata. Me kë? Me dhëmën e RFimit. Jo me ty. Se ty s'të vlerësoj. Se s'ke asë logik për të kuptuar. S'di të ndërtosh një bised. Bised? S'di të kërkosh arsye. Që bisede ndërtojnë kur vjetë i femën e mes? Po vinë si... Si që? Shpelar, me ullërima dhe me bërtima. Këndaj mbrojt atët e banaku ti? Jo, pratë. Sa jo situata jote ati. Po qëndrimi, se si u qase ti. Kur unë isha në tavoli. Edhe prandaj e vazhdoj e lojë me të. Me atë gocën. Qa lojë? E mes. Qa lojë? E aqë bere dhe. Që e pash? Ku di ti na lojë? Të zdi nga lojë, së s'lojë. Nuk di. Kjo të bëndë vogël. Kjo është lej? Mos përdor është mëndje. Kjo është lej? E ti se përdor. Po se përdor për pisliqe. Se po ta përdorje. Për pisliqe ja se përdor. Do është ta do ishte më mirë. Për pisliqe ja se përdor. Beso. Do ishte më mirë. Më mirë për ka? Për ty, për ty. Për mua? Më mirë? Në di vetë se që bëj. Më mirë për mua? Ta përdor mëndje në me ty? Përgjithsi. Qita kuptosh atë? Sa më ndo? Kuptosh qa? Ja, dhe që pashë ndje. Për që më dojtë mua si e kupton tjetë. Nuk duhet të shirë? Pas kam dërë më në farë, justifikojnë dhe t'ju. Për t'i justifikojnë të publiko, për? Ata janë... Të lutë e më besonë. T'i justifikojnë të publiko, për? E bugur kjo. Pa shtu ishe tje? E bugur kjo. E diti që është e bugur. Shkruajtje bluzave mbrapa. Ti po ti intereson dhe po ti ishe djali mirë, edhe burë, po theme normë, dhe jë manjak. E bëra, unë e bëra me të dashurën tënde. Po, pra po. E sjarovë. Po, e redgjova që aty isha. E sjarovë. Aty isha, dhe e thash atë që ta si e ty si konkurente për balë. E sjarovë. Që e di magazinjarë? E sjarovë. E sjarovë ti? Jo, re, se dy fjallë, mërësi. Për sjarua, se sjarovë. Fajtë, unë ato dy fjallë doja. Që ti thoshe? Që të dëgjoja. Që të dëgjoja. Ti digjoja unë dhe publiku, ato dy fjallë që tha jo e dashura jote. Qa tha jo e dashura jote? Ato që tha. Ato doja ti arrite. Yes. Një djali miro për jo fisniku. Një kapet dame. Se rrda këtu të vlerësem nga ty? Një arre. E ase pres. Një arre. Po për qarë dhe? Se kja të aftësi. Po për qarë dhe? Po të kishtë e tja të aftësi, zdo kësha ardhëm të. Një arre. Pra nda jërë dhe ti? E bërë plan me atë tjetër. E bërë plan me atë tjetër. Hajde të avëm atë tjetër në mes. Unë e mbajt i zhvishu. Shumë e bukur të atë regosh kështu. Ashtu si është, arë. Ashtu si është fix. Do të pëlqente. Fix. Fix, fix. Ma dje vazhdo. Se e mirë, se më bënder. Të bënder unë ty? Nëse vazhdo. Ashtu në natë formë. Ti e në fiqë, deri këtu e futur në fiqë. Deri këtu e në fiqë, e rafë në fiqë. Do të shikojmë ne? Jam apo si jam. Qa, kjo ako ma shpesa, zëmë? Kjo ako ma shpesa? Do surprizohesh dhe vetë. Jo, ara. Po mbaron kjo gjia o jetë mirë. Mbaron, zëmë. Foja vetës. Po të unë e di, po të asem dhe ty, se ndoshtë nuk e di. Jo, po foja vetës ti, ore. Jo, ore, po të asem dhe ty, ore. Foja vetës e nuk e di. Unë e di, po të themore. Jo, po të adia,
Po ta dje nuk do flisim. Thjesht po ta si, se të folon, çfarë thash unë? Fjalë që më thëti më dje. Ti të bën bonë njërin tjetrën? Nuk e di. Ë? Po ta dje, nuk do flisim. Po po të ndinda fjalë që thëti dje apo? Po ta dje nuk do flisim kështu. Me paftyrësi më të madhe. Ti po të të hande, po të ishe burë, thëmë. Po të ishe tamam burë. Po s'pres asë... Nuk e di që ashtë të haj, edhe nuk e di se si është koncepti jotë për burërinë. Gjë që ti nuk i ketë të dyja. Nëse ti si di në këtë mosh, s'do t'i tregojë unë sot. Po, pra, po nuk i ke. Nëse ti nuk i di në këtë mosh, e 20 vjeç. Nuk i ke. Dhe je jashtë kohë, ti jeton në një kohë tjetër. Nuk i ka më? Në çfarë kohë jetoj? Në çfarë kohë jetoj? Jeton në një kohë që s'ke jetuar. Po pra, në çfarë kohë? E risjell sot në 2024 në një kontekst tjetër. Është shumë e bukur për të parë e aktruar nga ty. Çfarë viti? Çfarë viti? E kupton? Çfarë viti? Shumë e bukur për të parë. Mos thuaj çfarë viti. Po si e real dot? Në atë që bën. Real? Jo, re, po gjikon për realitetin, moti? Jam real apo jam? Po, normale. Jo, re, pse e di real? Unë jam. Je real? Shumë real. Pse këshu edhe jashtë? Këshu jam dhe jashtë. Këshu fix? Fix. Vë njerëzit në mes, ashtu? Fix? Do të pëlqente. Do të pëlqente. Mua do më pëlqente? Do të pëlqente. Jo, mua më vjen keq. Do të doje. Mua më vjen keq. Po. Më vjen keq, asë mu. Unë jam gata që edhe për një fjalë, marë në kurizë edhe gjëra për sipër. I bëm për vëmëndi ato për gjëra dhe ke justifikime për të ndezur lojëm, si që mu justifikojsh e më ndarkë. Po kjo nuk është lojti, e di, abe. Fjallën, borërin dhe karakterin, thash, minjoj një ashtë, nuk kam marë tu për ti të treguar ty. Por, po, më thjesht po të them si po qasësh. Ti kërkon konfirmime gjithkohës, duke e bërë atë gjë. Vazhdimisht. Buri. Ti e bën atë. Dhe s'ke asgjë burërore në mënyrën se si sillesh. Asgjë burërore në mënyrën se si sillesh. E ma vlerëson ti? Në sytë e mi, unë jam bërë dhe burë dhe baba, gjë që ti si ke. Po pikrish se edhe burë dhe baba, zë ti përshatë veprime. Se ti e në kalamat. Pikrish se e baba, zë ti përshatë veprime. Se baba, po nuk erdha këtu të ma tregosh ti se si sillet një burë se unë i kam kaluar ca stade. Ti duhet të punosh që të arrish atje ku jam unë. E fute vet. E kupton? E fute sa e fute vet. Duhet të punosh që të arrish atje ku jam unë. Të duhet shumë punë. Meqense e burë edhe baba nuk bën ato veprime. Të duhet shumë punë. Meqense e burë dhe baba. Të duhet shumë punë. Ato veprime nuk bën, po lere se është punë e gabuar ai që ke bërë. Të duhet shumë punë. Është e gabuar. Për ta arritur. Ti e di shumë që është e gabuar. Ska asgjë gabim aty. Të ka x situatë. Asgjë gabim aty. Të ka x situatë. Ska asgjë gabim aty. Po, e thën aty? Asgjë gabim. Që kishe dhënë dhomë të rëfimi kur po shikojnë? Asgjë gabim aty. Dy lonit atje? Asgjë gabim aty. E disa të shpifur ishë gjithë dy. Do të pëlqente. Të dy sa të shpifur që ishit. Po nuk është ashtu. Mi ishë e bërë, po u bërë edhe pentito. A e që e bërë, a e bërë. Më pëlqen, E bërë të një atë tjetër, në odhe. E odhe atë tjetër. Më pëlqen. E lëshove dire. Po nuk është ashtu. E lëshove, po si do të pëlqen dhe ty ta besoje që ishte ashtu. Si është. Se normalisht do thoje e kapa. Mua do më pëlqen dhe? Do të pëlqen dhe. Ore, nuk është lojë. Se fakti që ti vazhdoni më shonë kësaj gjëje, do të thonë që ke interes ti që të vazhdojt në të loj forme. Të ty? Po pa tjetë. Të ty, unë interes, unë shikë dhe me sy dhe. Ti së më shkon dhe me sy mua. Po fakti që ti e ullur për balë, do të thotë që do të më shikosh. Po se merë dhe aty për balë. Nuk të pëlqenj? Erë dhe aty për balë. Nuk të pëlqenj më stajqet? Jo, e si zbiro komplet. Ha? Unë si zbiro. Po, shiko dhe tua. Ska më stajqet, më kam mjekër. Po, shiko mjekër. Jo, si zbiro. Shiko më stajqet e tua. Shiko culufet e tua. Shiko syte e tua. Shiko vetullat e tua. Shumë mirë. Edhe. Jenë regu. Shumë mirë. Thjesht po themi imajin që pash djetë e thome rëfime. E kuptoj. Si u shtërmërove ato. E kuptoj. Po jo, nuk është ose deduksioni.